Mira ton dhima po presin anën egjiptiane të kufirit me rripin e Gazës, ndërsa po vështirësohet gjendja humanitare e palestinezëve atje, në anën tjetër të vendkalimit në qytetin Rafa dhe në të gjithë rripin e Gazës, civilet po vuajnë pasojat e sulmit të Hamasit në Izrael dhe ato të përgjigjes së ushtrisë izraelite. Egjipti nuk po lejon kalimin e palestinezëve nga rripi i Gazës në gadishullin e Sinait. Transferimi i palestinezëve nga rripi i Gazës në Sinai thjesht nënkupton një transferim të rezistencës të luftës nga rripi i Gazës në Sinai, duke e shndërruar pastaj atë në një bazë të operacioneve kundër Izraelit, thot presidenti i Egjiptit Abdel Fattah el-Sisi. Qindra mijëra palestinezë janë larguar nga shtëpitë e tyre në konfliktet e kaluara me Izraelin, shumë prej tyre nuk janë lejuar të kthehen në zonat nga kanikur. Egjipti dhe shumica vendeve arabe janë të shqetësuar nga pasojat e largimit të palestinezëve nga rripi i Gazës, thot analisti Chris Doyle nga Këshilli Arabo-Britanik i Mirëkuptimit. Egjipti nuk dëshiron të paranojë qindra mijëra civil palestinezë në Sinai, në kampe refugjatësh me çadra, me një agjent shumë të qartë, dhe që ajo të shndërrohet në një realitet të përhershëm. Palestinezët dhe egjiptianët janë të vetëdijshëm për këtë dhe janë të friksuar nga mundësia e përsëritjes së asaj që ndodhi në vitet 1948 dhe 1967, kur mijëra njerëz u larguan nga territoret palestineze. Ata po flasin për një nakba tjetër, për katastrofë tjetër të ngjashme me atë që ndodhi dekada më parë. Ashtu si në shumë qytetet e tjera në botën arabe, edhe në qytetet e Egjiptit janë mbajtur protesta kundër bombardimit të rripit të Gazës nga Izraeli. Po shohim zemrin të madh në Egjipt për atë që po ndodh tani, kështu që ata kanë frikë të duken se po mbështesin veprimet e Izraelit, megjithëse në bisedat e tyre private ata e kritikojnë edhe Hamasin. They are very critical of Hamas as well. Presidenti i Egjiptit mori pushtetin përmes një puçi ushtarak në vitin 2013, duke rrëzuar qeverinë e zgjedhur të udhëhequr nga vllazëria myslimane. Let's not forget that Hamas is an offshoot of the Muslim Brotherhood. Nuk duhet ta harrojmë se Hamasi është një degë e vllazërisë myslimane. Me rritjen e numrit të civilëve palestinezë të vrarë, ka të ngjarë të rritet edhe numri i protestave në rrugët e qyteteve të Egjiptit. Kjo mund të tensionoj situatën politike në vend. Për këtë arsye, egjiptianët janë të interesuar për një armpushim të shpejtë. Egjipti ka kanale komunikimi me Hamasin dhe mund të zhvilloj bisedime edhe me Izraelin. Nga pikpamja strategjike ka patur një kuptim të mirë mes Izraelit dhe Egjiptit në 10-11 vitet e fundit. Egjipti është një fqinj i përshtatshëm për Izraelin. Qeverisja e Egjiptit nga vëllazëria myslimane nuk do të ishte një alternativë mirë për Izraelin. Analistët thonë se tani Izraeli nuk duket se është i gatshëm për një ndërmjetësim nga një fuqi rajonale për dialogun me palestinezët, sepse po përgatitet të fillojë një operacion për çrrënjosjen e Hamasit nga rripi i Gazës.